E do të vjojmë të mbetemi tek situata politike. Zoti Besnik Mustafaj më është bashkuar në këto momente në studio. Mirëmbrëma. Kishte erdhur zoti Mustafaj. Faleminderit që jeni në radar edhe mbrëmjen e sotme. Faleminderit për ftesën. Duket se motorët janë ndezur tashmë për datën 6 mars. Është realisht zgjedhje pjesëshme e pushtetit vendor ku palët klasike duhet jenë opozita dhe majoranca apo shndrohet realisht në një lloj primare të dytë brenda Partisë Demokratike? Në një farë mënyrë po, në një farë mënyrë po, por gjithsesi unë besoj se kundërshtari kryesor për demokratët, pavarësisht ku janë të rreshtuar tani me Bashën apo me Komisionin për rithemelimin e Partisë Demokratike, kundërshtari kryesor është Edi Rama, është qeveria, dhe në këtë kuptim unë besoj tek intuita, tek inteligjenca dhe tek parimësia e demokratëve të bazës, të cilët do të kërkojnë të zgjidhë njërin nga dy kandidatët që janë tashmë që do të jenë në garë, flas kandidatin e Komisionit për rithemelimin apo kandidatin e Bashës, dhe do të bashkohen rreth njërit që mund të sjellë fitore më shumë. Por kjo është të ndash votat në tre pjesë. Po, në një farë mënyrë po, fatkeqësisht po. Që nga do që ta rrotullojmë Partinë Demokratike e dëmton, apo jo? Po, absolutisht po, absolutisht e dëmton, është një situatë krejt e pakëndshme. Unë kam parë që Basha e ka me nënvecim të madhë këtë gjë, sepse ka thënë nuk është test, nuk është asgjë, pra të pavarësisht nga rezultati po? Që do të ketë dhe që do të jetë një rezultat shumë i dobët, më thëtë mendja mua, ai përsëri nuk do të bëjë asnjë konkluzion për veten dhe për atë grupin e njerëzve që e mbështesin brenda leadershipit në grupit parlamentar dhe tjerë, dhe njëkohësisht nuk kam parë që Berisha ta shoh si një test përballë ose si një lloj, domethënë, referendumi të dytë përballë Bashës. Por që në fund të ditës vota do të shihen se sa ka marrë kandidati i Bashës dhe kandidati i Berishës, po, apo jo. Pra, thelbi ndaljen e rezultateve më shumë se sa kush fitoi do të jetë kjo. Dhe kjo është një tregues apo? Kjo është një statistikë pashmangshme që do të lexohet, do të interpretohet, do të zërë shumë vëmendje të opinionit publik, do të përdoret për retorikat e Berishës kundër Bashës dhe të Bashës kundër Berishës, por që në fjalë të fundit dëmin e psojnë demokratët. Dëmin e psojnë demokratët dhe nuk ndryshon asgjë. Ndërkohë, Lulzim Basha thotë që Sali Berisha këtë po e bën për të dëmtuar Partinë Demokratike. Sot deklaroi se po e bën në favor të Ilir Metës, madje edhe sulmin ndaj Selista e bëri për t'i dorëzuar selin e Partisë Demokratike Ilir Metës. Sali Berisha, tha ai, po regjistrohet dhe po hyn në këtë proces zgjedhor nën siglën e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Deri ku ka të drejtë në fakt Basha? S'ka fare drejtë. Në pjesë e parë është broçkull, broçkull total. Thuar që po Sali Berisha me 8 janar desh që t'ia dorëzoi selin e Partisë Demokratike Ilir Metë, qoftë edhe simbolike, është një broçkull e madhe. Tashti, a ka të drejtë ai kur thotë që po regjistrohet nën siglën e LSI-s? Jo, sepse do t'jetë një koalicion. Dhe qenia një koalicioni nuk është hera e parë që e aplikon Partia Demokratike me LSI-n dhe nuk do t'jetë as e fundit, ma merë mendja mua. Pra, po, por me ndryshimin që LSI dhe Partia Demokristiane janë subjekte zgjedhore, ndërsa komisioni i përkohshëm i rithemelimit Partisë Demokratike nuk është subjekt zgjedhor. Kjo është një formalitet. Nuk është regjistruar, është ligj, pjesa e ligjit. Kjo është një formalitet pa asnjë rëndësi, sepse marrveshja e koalicionit e cakton qartë se kush do e udhëheq këtë koalicion. Tani vet Lulzim Basha, kryet bashkisë Tiranës, është zgjedhur me një koalicion LSI-PD. Dhe nuk do ishte zgjedhur kurrë, nuk do e kishte marrë votat e mjaftueshme për të ushtruar detyrën e kryetarit të bashkisë Tiranës, në qoftë se nuk do kishte qenë LSI pjesë e këtij koalicioni. Pra demokratët kanë kujtesë, opinioni publik ka kujtesë dhe ai luan kot me këtë lloj demagogjie në mungesë argumentash politik. Bashkëqeverisja mes Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim në vitin 2009 nuk është e pëlqeu pjesës më të madhe të demokratëve. Pasi e provuan në teren,
Në gjitha marrëveshjet e tjera që Partia Demokratike ka patur me Lëvizjen Socialiste për një grim, kjo pikpyetja e madhe ose hija e dyshimit gjithmonë është ngritur dhe prap demokratëve kjo gjë nuk u pëlqen. A mund penalizohet Berisha dhe të tjetë edhe në këtë rast? Pra, mbet besimin apo mund të konsiderohet si një zgjedhje nga halli? Ka brënda edhe halin, sigurisht, është një Berisha ditë jetë shumë pragmatist kur ja do puna, edhe vetë marveshja koalicioni i 2009-ës për zgjedhjet e përgjithshme me, për qeverisjet, ishte një zgjidhje dhe zgjedhje pragmatiste nga ana e Berisht që eftoi në qeveri, pra ishte për të plotësuar një diferencë për të krijuar majorancën, por nuk ka sondazhe. E vërteta është që demokratët e vjetër, ata të brezit tim që janë që në themelim, përgjithsisht e shofin e kanë parë me një skepticizëm edhe për faktin sepse është një parti e djathtë, e profilizuar qartë si e djathtë Partia Demokratike, e qendrës djathtë, e cila bën koalicion me një parti të majtë. Unë kam bërë një shkrim në atë kohë në 2009, ku jam shprehur, ku kam kërkuar të na sqarojnë në program, çfarë modifikimesh në programin qeverisës do të ketë Partia Demokratike për të qenë në bashkëqeverisje me LSI-n, sepse edhe një parti e majtë në qeveri ka kushtet e veta. Kemi përvojën gjermane të shumë, të disa mandateve ku ka bashkëqeverisë CDU me socialdemokratët, pra nuk është një përvoj që krijohet në Shqipëri, është një përvoj që është ushtruar edhe në Shqipëri dhe që ka arsye pragmatiste. Nuk më çudit kjo gjë dhe nuk më shqetëson pse ka ushtruar. Sepse ka qëllime pragmatiste. Me gjitha të pavarësisht pragmatizmit të kësaj zgjedhjeje, është një argument plus për kundështarin, dhe kur them kundështarin në këtë rast, jo thjesht Edi Rama, se dëgjuam pak më parë Ulan Ballën që e përmendi, por edhe Lulzim Bashën. Tani, në qofse Lulzim Basha do të përshtyjë edhe mbi historinë e vet personale. Unë përmenda këtu rastin e kur ai vet është zgjedh me votat e LSI-s. Pra në qofse ai do të përshtyjë mbi përvojën e vet personale, mbi historinë e vet personale, nuk po them mbi historinë e Partisë Demokratike, kjo është një gjë tjetër. Mua kjo gjë nuk më shqetëson fare, më shqetëson vetëm deri në çmas. Si me thënë, do tjetë rëndësishme prurja e LSI-s, ne dim që në Shkodër ka LSI, ka një elektorat të caktuar, nuk dim sa i ka qëndruar që nga zjetë e 2019-ës derim tani, nuk dim se qëfar mardhënjësh kanë në teren. Shkodra ka precedent në 96 në Mosgabohem, që në momenti që nuk i pëlqen kandidatura, pa varsi se sa të djath mund t'jen, ata nuk e votojnë. Ata po shkuan djathas. Në këtë kuptim, në 96-ën morë një më djathë se sa ishtë dhe a i kryoj një koalicion e djathë e bashkuar. Dhe në këtë rast prap janë dy të djathë dhe një majtë në garë. Po, por në këtë rast... Një e majtë, se shdojnë. Në këtë rast, me histori, në të dy kandidatët, pashë sot emri, nuk e dija do miratohet a i Bushati, por a i është një demokrat me histori në partinë demokratike, është njëri që nuk ka, në thënë, që nuk ka pas devianca në në kuptimin e mardhënjeve me të majten. Pra, në këtë kuptim, dhe varet sa demokratët dhe opinioni, se nuk mjaftojnë vetëm demokratët e Shkodrës për të bërë kryetar bashkije në Shkodrë, duhet edhe elektorati gri, a i që quhet elektorati gri. Kështu që unë besoj se ata do të bëjnë zgjedhjen e duhur midis bashkisë. Sa shanse ka që të jetë votë realisht për administratorin e qytetit? A do t'jetë kjo realisht vot ose për Berishën ose për Bashën, flasë në votat e të djathtëve? Unë besoj se jo 100%, do ketë ato feeling, ato fijet e simpatisë për Berishën veprojnë. Kjo është e pa diskutueshme të një masë caktuar e demokratëve, por unë besoj se në Shkodër, sidomos, do t'jetë vendimtare analizat që do i bëjnë ata të tre kandidatëve. A do të shohim ne në datën 7 mars, atë që unë e përmënda pak më herët dhe thamë pak më herët, në bilancin e votave një betejmë për vëndin e 2 dhe të 3 mes Bashës dhe Berishës?
Apo realisht ka ndonjë shans që qoftë kandidaturat e Bashës, qoftë Berishës të marrin spaku një bashki? Po këto, unë besoj se Shkodrën do e marri Komisioni për rithemelimin, do më shpia e liris. Unë jam i bindur, me aqë sa i njohë unë Shkodrën, mënyrën si lëvizë, qytetaria Shkodrane, por edhe rrethinat që përfshihen tashmë në bashkinë e Shkodrës. Shkodrën e lidhet edhe me kandidaturën me Bardh Spahin apo? Po, sigurisht. Djalin e Alis Pahis, ka një reputacion. Por edhe Bardhi është një njeri me shumë integritet dhe një njeri në ngjitje brenda të djathtës shqiptare. Por unë mua më thonë që edhe në Durrës ka shanse, sepse ky që ka zgjedhur Komisionin për rithemelimin mu ka ishë nën kryetari i Partisë Demokratike para se të fillon të qarja, është një burë me integritet lartë, një qytetar. Po, është Durrësi votor Majtas, të pak të në kohët e fundit. Jo gjithmonë, do më thënë, Durrësi ka qenë në zjetë e fundit, ka votuar Majtas, dhe kemi parasysh faktorin Vangjush, i cili është provuar me përgjime telefonike, me gjitha që ka manipulu zgjedhjet në Durrës. Sa mund ndikojnë faktorët e tjerë? Si puna e Dakos ju përmëndët, por që ka edhe elementët tjerë që duhet i shtojmë? Njerës që presin ako marrin ndërtimin, marrin e banesave pas tërmetit, bonusin e tjera si këto, që kanë filluar të shpëndajë në ditë të fundit? Të gjitha të i bën në zgjedhjet e vitit kaluar, do t'i bëj edhe tani. Normalisht do shfrytëzojnë nuk din të ndale në shkeljen e ligjit. Qeveria ka gjithsesi një avantazh në zgjedhjet lokale, sepse njerëzit e shohin si një mundësi bashkëpunimi bashkinë me qeverinë, por tani Durrësi është një qytet me histori të madhe politike, me histori të madhe kulturore, dhe do të shkojë njerëz se në fund për një vit është fjala. Dhe unë kam besim se mund të shkojnë për te këtyre, si me thanë, premisave. E guptoj. Ndërko, të kthehemi dhe të flasim për ato që farë ndodhë brënda Partisë Demokratike. Deklaratat e forta, foltoria, protesta, jemi në prag të një palë zgjedhjeve të vogla, por që bëndo me thëmë se për gjitha të që analizuam së bashku deri më tani. Në fakt, ku arriti Sali Berisha, zoti Mustafaj? Pritshmëria ishte të merrte selinë e Partisë Demokratike, të përjashton dhe Lulzim Bashën, të merrte vullën në një farë mënyrë, të bëjë regjistrimin në gjykatë, pra që gjërat me ardhjen e 2022-shit të kishin një ritëm tjetër të përshpejtuar pas gjithë zhvillimeve të dhjetorit dhe të fillim janarit. Shko, Sali Berisha ka një kalendar deri me 22 mars, në më thënë Komisioni i Rithemelimit. Në këtë kuptim, disa nga gjërat themelore janë arrit, deri tani, nuk janë arrit gjërat simbolike, vula, brava, zyra e kryetarit, selia. Këto janë simbole në vetë vete. Politika nuk është... Simbole që ligjërojnë partin. Dakord, por nuk është... Derë me 22 mars nuk ka thënë a i se do të ligjërojnë të nëjë parti, në më tënë. Në 22 mars janë zgjedhjet, në përfundimi zgjedhjeve brënda partisë. Vulli ultimatum, zote Mustafaj, vulli ultimatum Lulzim Bashës, bëri protest për të nëzirë nga selia. Pra, nuk e mori. Për mua ka qenë, edhe në këte studio e kam thënë, që për mua ka qenë gabim edhe gjua ultimatumit, edhe rëndësia prej fetishi që i kushtuan selis demokratët që shkuan me 8 janarë. Rëndësia e ndërtesës është aqësa është, nuk është pa rëndësi, por duke qenë simbol është aqësa është. Për mua demokratët tani, unë vetë jam antari Partisë Demokratike dhe kam parë formularin që në është dënë të mbushim gjithë antarve për të deklaruar, si me thanë, pjesë e ristrukturimit të Partisë Demokratike. Është një formular shumë i detajuar, i ndërtuar shumë mirë dhe që e qënë që se cilin demokrat të reflektoj realisht nëse do tjetë pjesë e këtiri strukturimi apo jo. Në qofës dhe si që ka filluar, unë kam besim se do të vazhdoj mirë. Dhe kyri strukturim që e rendit ka deg të Partisë Demokratike, ku janë më shumë se 85-90% të antarve që kanë marrë këtë formular që po i mbushën ose i kanë dorëzuar tashmë. Pra, në këtë kuptim, masa e madhe e antarësis tashmë është
pozicionuar qartë. Në këtë kuptim, Komisioni i Rithemelimit, Sali Berisha arritën një fitore shumë të madhe, sepse masën e madhe të antarësis e pozicionuan qartë. Çfarë sot Partia Demokratike e Lulzim Bashës, pra ajo ndërtesa, nuk ka asnjë njeri me histori në brenda Partisë Demokratike që unë shoh në këta që dalin. Kjo është pak fik me dy presa, sepse Basha dhe ata që mbështesin Bashën thonë, ata që ka marrë Berisha me vete dhe që shprehen kundër Bashës dhe duan të shkatërrojnë Partinë Demokratike, janë ata që kanë shijuar frutet e pushtetit. Ne jemi ata që jemi të shkëputur nga kjo e shkuar korruptive e Partisë Demokratike, pra ne sjellim fytyrën e pastër, le të themi, të Partisë Demokratike. Basha vetë është nga njerëzit që e ka shijuar më shumë se të gjithë të tjerët, domethënë Basha vetë ka shijuar më shumë se gjithë të tjerët pushtetin e Partisë Demokratike. Ka qenë 3 herë ministër, ka qenë kryetari i Bashkisë Tiranë, po ministri i brendshëm, ministri i jashtëm, ministri i infrastrukturës. Pra në këtë kuptim është njëri dhe pastaj 4 vjet kryetari i Bashkisë. Pra është njeriu që ka përfituar pas Sali Berishës, është njeriu që ka marrë më shumë përgjegjësira në shtetin shqiptar. Luajtja e palëve me faktin e kryer. Sa po të mton gjithë situatën brenda Partisë Demokratike. Pra në rast se ti merr mbështetës Sali Berishës ose edhe vetë Berishën, Berisha thotë, "Bashës së shkurtar ne kemi shkarkuar. Po. Le të mbaj vulën, le të mbaj derën." Rrezik do marrin fare pjesë në zgjedhje, se s'po gjenin dot kandidat, se nuk kemi mbështetje asnjë, për ata nuk shkon asnjë të tjera si këto. Në rast se merr palën e Lulzim Bashës, ajo që thon është nuk ka krizë brenda Partisë Demokratike, për interesa personal kanë ikur disa persona, punë për ta Partia Demokratike. Është kjo që ne kemi, partia zyrtare jemi më të fortë se kur e tjera si këto. Në një farë mënyrë të dyja palët mohojnë faktin dhe mohojnë njëri tjetrin. Sa mund zgjasi kjo? Kjo do zgjasi, nuk e di unë, do më der me 22 mars do zgjas njërë, është e sigurt, pastaj çfarë vendimesh do merë me 22 mars dhe çfarë platforma shtreja organizative apo programore do të shfaq Partia Demokratike pas 22 marsit, unë këtë nuk e di. 22 mars ju shini një kryetar në kryet e një partije të re demokratike, Mustafaj? Unë nuk them të re, por koncepti i rithemelimit që po mbahet, unë kam artikulu disa herë publikisht, koncepti i rithemelimit që po artikulu luat tashmë dhe që është në bazë të kësaj lëvizje, i jep mundësinë për një modifikim të emrit, sepse të gjitha partitë janë disa partitë të njohura, antarët Partisë Popullore Europiane, partitë të qendrës gjatë në Europë, në Bashkimin Europian ose edhe në po themi në lindjen ish komuniste, të cilat janë rithemeluar. Dhe rithemelimi nuk do të thotë mbajtje të njëjtit emër. Ka qëllu në një që e kam bajt njëjtin emër. Por rithemelimi presupozon edhe një ndryshim vizual, programor, edhe gjuhësor, si me thanë, në... Shkuar e drejt konservatorizmit, pak të këtë ka në ka thënë Berisha dhe tani që ju e keni kërkuar publikisht ja i ta sjaroj, nuk e ka sjaruar ende. Ende, se ka sjaruar. Falenderit, zotin Mustafaj, falenderit që ishtë në radari. Në sot me isha me zotin në Besnik Mustafaj dhe kështë radari për sonte, do takojmë nesër në orë 19 në Rupafsh. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.